borxhi total i konsumatorëve sillet mbi 45 milion euro. Urdhri është dhënë prej menaxherit të departamentit shkyqjes që me ushqyç konsumatorin më një herë dhe shkojnë te vendi i shkyqjes. Aksioni nuk ka të ndalur deri në fund të këtij viti. Do të shkyqen komplet nga sistemi i furnizimit me ujë të pishëm, por në raste ku nuk na lejohet qasja në ujmatës, ne me ekskavator do të shkyqim nga komplet furnizimi me ujë të pishëm nga gypi kryesor. Kompania rajonale ujësillësit Prishtina ka një sot një aksion në Prishtinë për borxhlinë të mëdhenjtë të shërbimeve të ujit edhe konsumatorëve ilegal. Këto aksione priten me vazhdu edhe në komuna tjera të vendit deri në fund të vitit 2024. Tash jemi nisë me ekipet e shkyqjes, me inspektorët, me menaxherin e departamentit për kontroll dhe shkyqje. Jemi nisë në te xhambazët fillimisht. Në atë rrugë kemi disa shkyqje të bizneseve, por nuk do të mungoj as sektori anvistrisë, sepse 80% e sasisë së ujit të pishëm shpenzohet nga anvistria. Borxhi total i konsumatorëve sillet mbi 45 milion euro. 40 milion euro janë nga sektori anvistrisë dhe mbi 5 milion euro nga sektori bizneseve të vogla të mëdha. Nuk ka ujë pa paguar faturat e ujit, sepse gjitha pagesat që qytetarët i bëjnë për ne, ne ato i bartim në investime kapitale për një furnizim dhe për një rrjet më të mirë me ujë të pishëm. Këtu kemi një rast i cili i ka mbi 400 euro bash, edhe i ka më shumë se 3 faturat pa paguara. Tash inspektorat kanë filluar me punën e tyre edhe kanë filluar me shkyqjen. Mundeni me i përcjellë se dhe ne, besimi është inspektori që li komon me i me rosin, bashkë me Berotin, besim, për në kartelin financiale dhe kontaktani me konsumatorin të regani arsye në shkyqës. Neve është rëndësishme ujmoatësi, neve nuk na intereson a ndru pronari, a së ndru, a është që radio, po vetëm ujmoatësi është për neve. Kush është këtu, është që është tjerë? Qa, veç po. Çdo konsumator që ka 3 faturat pa paguara, e lartë do të shkyqet nga shërbimet e furnizimit me ujë të pishëm dhe do të lëndë atyre do të dërgohet te përmbaruesi privat. Në moment që te një konsumator nuk paguan për shërbime dhe i gjej kyçe ilegale, automatikisht lënda shkon për kallëzim penal, sepse vjedhja e ujit në forma të ndryshme është veprë penale e cila dënohet deri në 3 vite burgim. Kontratën që e ka për shërbime, kontratën. A ju ka përmbajt? Do më thonë, kjo është edhe një shkelje tjetër e konsumatorit, ka nënshkru kontrat për i programit borxhit edhe nuk ju ka përmbajt. Kjo është edhe një shkelje tjetër përveç mos pagesës e shërbimeve të ujit. Urdhri është dhënë prej menaxherit të departamentit shkyqjes që me ushqyç konsumatorin më një herë dhe shkojnë te vendi i shkyqjes. Sepse edhe para një muaji inspektorët kanë qenë këtu, nuk kanë pagu për borxh, kështu që vazhdojmë me shkyqje. Në raste të tilla nuk ka tolerime. Tolerime do të ketë vetëm te raste sociale. Ne mund të hasim në një rast social që shkojmë, që ka borxh ndoshta 1000 euro, mirë po raste sociale ka përjashtimet e ne. Borxhi ka 587 euro 15 cent. Në më tonë që sa s'ka pagu këtë? Këtë s'ka pagu prej mujt 3-2017. Edhe atërë në moni pagjes 20 euro. Atërë ka moni pagjes 20 euro, prej viti 2017 merëni me men, biznes kënej, shpia kënej dhe se ka pagu as një cent. 11 vretje. Me në leju neve qasje për me pasë, sepse ora apo vendi ku e ka orën është prone ujësillësit. Dhe më thonë, këtë duhet me në leju neve me hyte ora. Në rastit tila edhe policia duhet me marrë ndo një vendim, a duhet me u thy dera apo jo. Sepse ujmaci nuk u zonë që ndroj mbyllur non stop dhe të mos në leju atë neve qasje, ta bëjmë leximin e ujmacve, sepse është prone ujësillësit. Do më thonë është vetja e fundit. Inspektorit tash kam shkuar në vretin edhe kam jalon dhe. Nëse kënë nuk dhejmë në urtë, nuk bëmë arveshje. Ose nuk në lënë qatë të imotë, atë janë ne dhe të vetëruemi, me morë dhe hapa tjesë që shënë, në shkyfja, dhe i dhvitë të kësurë të fjesë dhe në. Në të falumën kemi posë dhe të cilë ose kur kemi morë si vendime që me shkyfjë për dhvitë të fjesë me eskavatër, mirë po ato e në rosë të rolla, kë me gjorës kam e konë rosë të rodhës,
që nëse slajmërohet ose nuk po marrëshin atë, kena me detyrim të shkojmë me sovatën. Konsumatori në fjalë nuk ka paguar faturën e ujit prej vitit 2014. Domethënë, prej vitit 2014 asnjëherë nuk e ka paguar. Tash e ka blerë lekolin dhe ende nuk kanë më ardhur po marrëshje. Po siç po shihni, zy dera është mbyllë edhe inspektorët kur kanë qenë më herët për vizitë, e kanë pas derën mbyllë. Kështu që 6 vjet i kot gjitha, inspektori Besim tash do t'ja dhe një vrejtën dhejnë. Destinacioni i radhës ishte të një biznes tjetër, një auto mekanik. Mirë po me dëgjuar që kemi dojnë në aksion me media, ka pas borç mbi 600 euro dhe ka thënë një lute mos hajdeni se përshkoj me njerë që ta paguaj tër borçin për shërbime dhe kam beqet nga dërgoj faturën që e ka paguar. Aksioni nuk ka të ndalur deri në fund të këti viti. Do të shkyqen komplet nga sistemi i furnizimit me ujtë pishëm, por në raste ku nuk na lejohet qasja në ujmatës, ne me ekskavator do të shkyqim nga komplet furnizimi me ujtë pishëm nga gypi kryesor. Por ajo që kemi vrejt, njerëzit me paga më të ulta janë më të përgjegjshëm ndaj shërbimeve të ujë, të sjellësit dhe kanalizimit.